Marcel, që me zi e pretë të momentet të flasë diçka të bukur përsa i përket destinacionit të ditës, por da e ndrojmë pak kursin e fluturimit, duke qenë se avion ju në shkon ku do në çdo moment ku të ketë dëshirë për të zbuluar sa më gjëra të bukura rreth udhëtimit dhe do jemi në një lidhje direkte me një konsulent të udhëtimit të vastur, pra e thënë kështu shumë formale me një mikeshën ton për të folur pak për infoturin që janë duke bërë në Antalya, sepse sot është dita e fundit dhe të shohim pak se ç'është bërë, kështu që le të flasim pak me Aleksia Konomin. Aleksia, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Si është zgjuar Antalya këtë mëngjes? Shqyrë me diell. Ah, ok. Po si janë temperaturat atje, apo bëjnë njerëzit plazh, a ka shumë turist? Kanë filluar plazhin, pishinat kanë qenë full këto ditë. Aktivitetet në pishina dhe në plazh, po ashtu e që jeni akoma në muajin prill. Është një atmosferë shumë e mirë. Fantastika. Aleksia, si po shkon deri tani? Si mund të thuash se ka shkuar deri sot infoturi? Ka shkuar shumë mirë, edhe ndoshta është dhe pjesa e organizimit. Ne vej vizituam çdo destinacion me rallë, dhe nisëm me zonën e Kemerit, vazhduam me Belekun, Larën, tani kemi një sfidë dhe sot në Alanya. Ah, okay. Okay. Sot jeni në Alanya, për ditën e fundit. Okej, okay. Fantastike. Pa. Ishte hera e parë, Aleksia, që ishe në Infotur? Po, ishte hera e parë, përsa i përket Antaljas. E si ishte kjo experience për ty? Çfarë të ka impresionuar më shumë? Fakti që ti ishte të hotele që neve kishim informacion, në moment që ti shikon nga afër, kupton realisht mallështinë që kanë, shërbimet që ofrojnë, aktivitetet që ofrojnë, atmosferën, çfarë ti mund të sugjerosh klientit në fund të ditës. Pikërisht, si e shikon me këtë risi që po sjell Antalya këtë vit, me këtë vit turistik, pra si shtet vet me të gjithë aktivitetet, si mund të jetë, si e parashikon ti të sezon turistik? Hotelet përgjithsisht, ato që kemi të vizituar, të gjithë na kanë informuar që kanë bërë rinovime, ose pjesërisht, ose totalisht, siç ishte rasti Gloria Serenit për shembull. Punohet vazhdimisht, janë hotele që akoma po punojnë sepse hapen më vonë në muajin maj. Besoj se ky do jetë shumë e mirë. Për të gjithë pushuesit. A mund të themi që këtë vit kemi mundësi dhe oferta të reja duke pasur parasysh vitet e tjera? Po. Fakti që nisëm që në muajin janar, kjo ishte arsyeja që të kapinim të gjithë çmimet më të mira të mundshme. Sot që është dita e fundit, çfarë do të vizitoni ju sot për mbyllje të gjithë infoturit? Ne sot do vizitojmë zonën e Alanjës, kemi hotelin Hajda Pashas, Serenity, edhe do qëndrojmë te resorti Arias. Sot edhe ne edhe një vizit doshta që do bëjmë edhe në qytet. Fantastike. Fantastike. Aleksia, e dim që keni një ditë të ngarkuar, kështu që ju urojmë një ditë të mbar. Tania po presim që të shikoj kuatrën. Sigurisht, kështu që ne po të lëmë të mbar. Edhe të rikthehesh pastaj të flasim për konkluzionin e të gjithës dhe ofertat më të mira. Kështu që të presim të vish në studio. Sigurisht. Kalon shumë bukur, punë të mbarë. Përshëndetemi kështu me Aleksian, pasi i morëm edhe informata çfarë po ndodh në infoturin e organizuar nga Vastur Operator. Let's go. Ne vazhdojmë udhëtimin ton, të kthehemi të vazhdojmë të ikim në Sardenja. Kemi në Sardenja, po të ikim këngë, pastaj kemi se duhet të rregojmë këtë gjë të bukur. Okej.